Teleshikues të nderuar, jemi kthyer në super debatin në televizionin Tema, ku kandidatët për kryetar të komunës debatojnë për çështjet dhe prioritetet kyçe të qytetit të Ferizajt. Kemi mbetur borxh nga shkputja më hershme, zoti Topalli, lidhur me çështjet e menaxhimit të komunës që i patët më herët urdhërane. Po konsideroj që komuna është angazhuar në bukur mënyrë selektive edhe sa i përket arsimit. Për shembull, janë bë klasë të komunës me nga 50 e diçka nxënës dhe kanë dezorientuar, respektivisht e kanë orientuar gjithë nxënësit tek shkollat e elitit të qytetit, respektivisht tek gjimnazit që në fakt nuk janë elite, po ashtu është përpjek. Më bon dërsa nga kam me shkolla e bujqësisë, për shembull në vitin në klasën e 10 me 85 nxënës. Në fushën e infrastrukturës kemi një degradim total bashkë me kuvendin komunal, cilin kryetari i komunës e ka manipuluar duke e dezinformuar, duke mos bërë debate publike, duke marrë ankesa dhe vërejtje, respektivisht duke marrë kundërshtimin e ministrisë e cila mirret me pushtetit lokal, pra kemi në fushën urbanizmit është kriju një kaos urbanistik, kemi thjesht një qytet të betonit pa asnjë hapësirë të gjelbruar, pa mundësi që nënat me karrocat kalojnë në qytet, që qytetarët me aftësi të kufizuara të mund të ecën rrugëve të qytetit, nuk kemi hidrant, ndizet një ndërtesë, një shtëpi, asku nuk kemi në komunën e Ferizajt, respektivisht në qytetin e Ferizajt, hidrant që janë gjithashtu pjesë e projektit tonë. Gjatë mandatit qeverisjes të lëvizjes vetëvendosje, do të fillojmë menjëherë me rregullimin e urbanizmit, duke i trajtuar ndërtimet pa leje në bazë të ligjit për legalizim, do të fillojmë me hartimin e hartave zonale. Nuk do të ketë ndërtime pa leje në komunën e Ferizajt, ndërsa do të ketë hapësirë të mjaftueshme për gjelbrem, do të ketë këndë lojrash për fëmijë, do ta bëjmë planin e mobilitetit për ta rregulluar çështën e qarkullimit dhe të parkingjeve në komunën e Ferizajt, duke e heqë këtë kaos urbanistik dhe kaosin e lëvizjes së lirë në qytetin e Ferizajt, i cili është shumë i kufizuar. Më lehtë vjen nga cili do fshat në qytet se sa për të lëvizur brenda qytetit. Faleminderit, zoti Aliu, a ka kaos urban në Ferizaj? E para duhet të them se Partia Demokratike nuk ka participuar në asnjë hallk gjatë këtyre 4 viteve në qeverisin respektivisht në pushtetin lokal, por dallim prej të tjerëve që janë pjesë e komisioneve të aksionarëve për kompani publike, ne nuk kemi qenë pjesë e këtyre, por kundazi ne kemi luajtur dhe luajmë ende rolin e opozitës, po opozitën pas 22 tetorit. Lidhur me kaosin urban, është e vërtetë që ka kaos urban dhe ne kemi përgjigjen e duhur sa i përket kaosit urban, ku ne do të bëjmë një bashkëpunim në bazë të planit zhvillimor, pastaj hartave zonale, si dhe planeve rregulluese, ku do të këmbgullim që të ketë bashkim të parcelave në mënyrë që të krijohen hapësira më të mëdha dhe që pastaj të lëshohen lejet ndërtimore, ku do të krijohen edhe komplekse më të mira, është interesi i ndërtimtarëve, është interesi i qytetarëve, është interesi i atyre që kanë parcela dhe gjatë këtyre lejeve ndërtimore ne po ashtu do të kërkojmë që në kuadër të këtyre komplekseve të ketë ndërtim të qiellave, të cilat do të funksionojnë pastaj o përmes partneritetit publiko-privat o përmes vetë privatizmit që është interes. Por ne kaosin urban e kuptojmë në kuptimin e asaj se sot ka ndërhyrje përmes projekteve të cilat nuk ishin planifikuara mirë dhe nuk janë të realizuara mirë dhe prandaj ne kemi krijuar një plan, një projekt që e kam bërë me ekipin e arkitekëve, ndërtimtarëve dhe inxhinierëve që janë kuadër të ekipit tim, ku kemi tashmë shpalosur projektin e bashkimit të qytetit, që është një projekt i quajtur simbolikisht, ku është faza e parë përmes 3 projekteve që janë vazhdimi i nënkalimit ekzistues dhe dalja për te rrugës Ahmet Kaçiku, ndërtimi i një mbikalimi që është te Viva e Vjetër dhe i cili do të jetë në formë harkore dhe do të ketë qasje të 2 fish në të 2 anët dhe do jetë pa shkallë për faktin se ne dëshirojmë të krijojmë infrastrukturë të tillë e cila i përgjigjet edhe personave me aftësi të kufizore dhe ky mbikalim do jetë një përgjigje shumë e mirë për ata dhe po ashtu faza apo projekti i tretë i fazës së parë të bashkimit të qytetit është nënkalimi apo tuneli që ne do ndërtojmë nga Vëllezit Gërvalla e deri në rrugën Medllënat Brajt, që ka një gjatësi prej 700 metrave dhe që ka një studim dhe që kosto e tij është 2,5 milionë euro.
Faleminderit. Zoti Regjepi, ju keni përmendur, jemi duke menaxhuar kohën. Zoti Regjepi, ju keni përmendur para ca ditësh çështjen e një ndërtese në rrugën Sejdi-Sejdiu. Si vlerësoni urbanizmin Ferizajn tani, gjendjen? Po, 2 minuta të juve. përmend edhe, domethënë, gjatë këtij mandati është ndërtuar jashtëzakonisht shumë Ferizajn, pa kurrfarë përgjegjësie, domethënë hapësira shfrytëzohet 100%. Në siguroj qytetarët që kjo nuk do të ndodhë gjatë mandatit tim, domethënë është konkretisht në rrugën Sejdi-Sejdiu ai objekti që është në zonë drita banesës tjetër. Pastaj ato objekte që janë pa leje ndërtimi do t'i legalizojmë, kuptohet ato që i plotësojnë kriteret. Mirë, po nuk do të lejojmë që të ndodhë kjo që ka ndodhë gjatë këtij mandati. Zoti Fazliu, si vlerësoni ju çështjen e urbanizmit Ferizajn? Cilat janë planet e nismës qytetare Ferizajt për urbanizmin në Ferizajn? Po më të reshni për gjumë, paka shumë e din edhe konceptin tim dhe të nismës qytetare lidhur me këtë çështje, të cilin e kam përmend vazhdimisht në kuvendin e kam kundërshtuar edhe planin zhvillimor komunal në formën si ka ardhur, për shkak se kam qenë kundër kurdisjeve edhe e ri potencoj që e keqe në Ferizaj ka ardhur një mafi e ndërtimit e cila ka qenë në Prishtinë. Dhe kjo nuk në kupton që unë jam kundër ndërtimit, kundër zhvillimit. Kjo nuk në kupton që unë jam kundër ndërtimtarëve. Unë i përkroj gjitha ta ndërtimtarë, se ka ndërtimtarë shumë të mirë. Ferizaj, bile që kanë reputacion në nivel të Kosovës dhe kanë bërë punë të mira dhe vazhdojnë të bëjnë punë të mira. Po unë e kam ngritë zërin kundër kurdisjeve që janë bërë, edhe janë të njohura. Paka shumë e kam bërë publike, ka qenë është një lloj bashkëpunimi mes 3 subjekteve politike, sidomos mes LDK-s, PDK-s edhe të AK-s, jo gjitha partisë. Të kuptomi, po mes segmenteve të tyre që kanë gjetë gjuhë të përbashkët në këtë aspekt, po që në fakt është në dëm të qytetit tonë. Po të ishte në dobi të qytetit tonë, unë nuk do ta quaja mafi të ndërtimit, po do t'i përkrasha edhe çdo gjë, e përsërit, çdo gjë që është në të mirën e qytetit tim, edhe popullit tim. Mu më ka cili do, 24 orë, 7 javë, për çdo gjë që është mirë. Për çdo gjë që është keq, kanë mund pasë gjithmonë kundër një luftëtor që nuk dorëzohet kurrë. Ta kryejmë radhën me zotin Ramoni, pastaj kthehemi replikave. Zoti Ramoni, cili është qëndrimi i pajit për urbanizmin në Ferizaj? Mendoj që orën e hoxhës nuk e kam, por edhe që kjo ora jeme besoj që është mirë, edhe vlerëson mirë minutat. Sa i përket urbanizmit, unë mendoj që ne do të veprojmë kuadër të ligjit të legalizimit, moment që të kalon ligji, do të shikojmë gjitha mundësitë të objekte të cilat legalizohen kuadrat kriterëve të cilat i përcakton ligji, do ta respektojmë. Ato objekte të cilat janë ndërtuar jashtë kriterëve të ligjit, ato objekte të cilat janë ndërtuar qoftë për shkak para afrimeve politike, qoftë për shkak të afërmeve për pushtetin, ne do të veprojmë që të rinovojmë ato objekte, ta lirojmë Ferizajn, është një kaz i madh, ndërtohen objekte qoshën Sabah, e shën që ka fillu, mas një javë e shën që ndërtu, kështu që mendoj do të veprohet urgjentisht edhe mendoj që Ferizaj do të ketë hapësira sa më shumë gjelbërta, edhe do të ketë hapësira sa më shumë për qytetarët e Ferizajt, të cilët do të shfrytëzohen në të mirë të qytetit, jo për të shfrytëzuar për shkak të pasurisë, për të pasuruar njerëzit të cilët mendojnë të uzurpojnë qytetin. Mirë, kthehemi tek një problem i cili, po gjithsesi juve do t'ju jap kohën tani, projekti i ndërtesës në bashkëpunësi tek shkolla fillore Tefik Çanga, si duket ka ngecur në një çorsokak, sipas informacioneve të fundit, akoma banorët nuk po pajtohen me kushtet e kontratës së ofruar. Si do të zgjidhet ky problem dhe problemet e menaxhimit të ndërtesave tjera të vjetra të qytetit? Zoti Zariqi ka kërkuar fjalën. Urdhroni. Po edhe jemi duke folur për urbanizmin. Urdhani 1 minutë keni. Duhet me qenë realist, me ja fut katë që thëtë populli, se çështja e urbanizmit nuk është kriju ky kaos që po quhet, që s'është kaos realisht, vetëm këtë mandat, që nga pas lufta, që kur ka fillu ndërtimet pak më të larta se sa që kanë qenë, edhe para lufte kanë filluar si ndërtime më të larta që kanë filluar pas lufte, nuk ka pas ndonjë farë rregulli të veçantë. Fillimisht ka qenë çështja e qendrës qytetit që është miratuar në kuvend me lejem
të ndërtimit deri në 4 kat, e që s'është respektu, e pastaj ka shku të zgjeru. Por megjithatë, unë nuk muj me kuptu konceptin e ndërtimit në ryshe pas me beton, se nuk ndërtohet me bari. S'kum një që ndërtu, është ndërtu me lëq për para kur s'ka pas beton, për tash ndërtohet me beton. Edhe në çdo qytet, nëse quhet qytet ka ndërtesa, tjetërse s'ka. Mund të ketë parqe, që realisht është vështirë me kriju në Ferizajn se s'kem hapësirë, s'kem hapësirat publike të mjaftueshme, ku mund t'i krijojmë ato parqe të nivelit përkatës të numrit banorëve të qytetit, por megjithatë duhet planifikohet ndërtimi i qytetit të ri, ku mund të bëhet planifikim detaj dhe nuk mund të shkelet asnjë rregull i urbanizmit. Ai që premton se do ta zgjidh kaosin në komunikacion në këtë Ferizajn, çfarë kim? Filli ja fut kot se s'mund. Sepse për çdo ditë shtohet numri i banorëve, numri i automjeteve dhe rrugët janë këto që janë. Nuk ka mundësi me u zgjënu, nuk ka mundësi me u rrit, këto që janë duhet të shfrytëzojmë. Faleminderit, megjithatë, kaos në komunikacion ka në çdo qytet të botës. Ku do që të shkosh? Në New York, në Paris, në Berlin, Londër, Gjenevë, keme prit ka 3-4 orë në komunikacion për me shkruaj. Vazhdojmë, Faton, a ke replikë? 30 sekonda, ka kërku replikë. Që me njerë, këthejmi të ju. 30 sekonda. Së betonit poshtë vërtet që ndërtesat bëhen me beton. Po natyrisht që lihet edhe pjesa për gjelbrem, lihet edhe pjesa tjetër ku do të ndërtu kënde sportive, lojra fëmijësh, e këto nuk jeni bën. Unë po kthehem çështjes së ndërtesës që përmendet ju, kjo është pjesë e polemikës, po komuna banorët e asaj ndërtese i ka mashtruar, fillimisht ju ka thënë 18% u japën, pastaj 9% dhe pikërisht për këtë arsye është nga këta banorë është ngrit një padi penale, është ngrit pikërisht për shkak të mashtrimive që mbosh ngrit një padi penale ndaj kryetarit të komunës nga këta banorë. Mendoj që do të pas parasysh që është prone atyre që banojnë aty dhe komuna nuk do t'i mashtrej, nuk do të manipulohet me këtë çështje. Lutem, tani sekond. Zoti Sfosha ka kërkuar mandej ju. Nuk është e banorëve. Zoti Sfosha, urdhëroni. Më spekulu. Shikoni. Urdhëroni 30 sekonda keni. S'është banorë, s'është vërtet. 30 sekonda. 30 sekonda për ta. Për gjithë akuzone që gjithësorë jam deli për 30 sekonda, jo tash. Ti këtyre ka 2 minuta, unë 30 sekonda. Jemi duke menaxhuar kohën, e dim sa kohë ju kemi dhënë. Po e dini dhe shikoj se të qytetarët ti s'mundesh me gozhdu këtu kryetarin e komunës me 30 sekonda. Jeni kandidat? Jo, jam kandidat, mjaftojnë edhe 30 sekonda për secilën pyetje. Por jo ti dikush që elaboron pyetjen 2 minuta e ti më shikoni. Sa i takon menaxhimit të paros publike që u thon se s'dëshiroj të përgjigjem këtë çështje edhe te infrastruktura. Dëgjoni. 13.600.000 euro kanë qenë të tenderuara, asnjë ankesë nuk e kemi me përjashtim tek transmetimet televizive, shërbimet për pastrim të objektit komunës dhe të sigurimeve. Menaxhimi paros publike ka qenë perfekt. Kjo qeveri ka punu ma shumë se 14 vjet gjitha qeverit bashkë. Për shkak edhe të përfitimeve që janë bërë. Tek kjo që përmeni... Po. Tek ndërtesa, përgjigjen e ndërtesa. Tek këta me qytetarët me aftësi të kufizuara. Kemi pas projekte që të gjithë mund kanë qasje në gjitha këto në bazë të projekte shërbimeve publike. Po ashtu edhe për të verbër, për herë të parë ka ecje me shkop pandime në të tjerëve. Hartat rregulluese, domethënë plani zhvillimor komunal dhe hartat rregulluese nuk keni përgjegjësi në rregullojnë këtë çështje. Ata nuk janë Fani, ata kanë qenë pronor, ti e parashton pyetjen keq. Vazhdojmë ka kërkuar Akimaliu fjalën, urdhëroni. Si pushtet, si kryetar i komunës, ne nuk duhet të dorëzohemi, përkundazi duhet kemi përkushtim të merremi me problemet dhe pikërisht edhe me këto probleme urbane që ka qyteti i Ferizajt, unë do merrem edhe ne njojmë shambuj të mirë që duhet praktikojmë të transformimit urban dhe pikërisht duke shfrytzuar, duke pasur parasysh hapësirën ligjore dhe dokumentet ligjore, ne do shfrytëzojmë që edhe përmes planeve të tjera ne të bëjmë transformimin urban të qytetit Ferizajt edhe me projekte konkrete dhe me plane konkrete. Sa i përket çështjes së ndërtesave të vjetra është një problematikë që ne kemi trajtuar dhe do e trajtojmë gjatë qeverisjes për faktin se ne kemi 35 ndërtesa të cilat janë të ndërtuara para vitit 99, ndërsa i kemi edhe 25 të tjera të cilat janë pas vitit 99, por që kanë po të njëjtin status të jo drejtës pronësore, prandaj
unë do angazhoj një zyrtar të veçantë kuadër të drejtorisë së pronës dhe urbanizmit që pikërisht të angazhohet që këtyre banorëve t'ju bëjë zgjidhje të pronësuara në harmoni me ligjet në fuqi të Republikës së Kosovës dhe ky zyrtar ekskluzivisht do të merret me këtë çështje. Po ashtu, unë do të angazhoj një zyrtar të veçantë i cili do merret me lejet ndërtimore dhe me ndërtuesit për faktin që nuk duhet të ketë burokraci në kuptimin e marrjes së shumë pëlqimeve që kërkohen edhe nga kompanitë publike, po gjithçka do të kryhet nga zyrtari që do jetë në kodrin e drejtës. Replikën 30 sekondë që urdhë, replik, okay. Apo do të funksionojë me çdo rrugë Ferizaj. E ka pas një plan zhvillimor para prak, ku janë para por rrugë 12 metra pa asnjë su realizu, dhe për një shekull e garantoj që nuk mund me realizu, sepse s'ka buxhet. Ferizaj ka buxhetin 5 milionë e gjys, me 5 milionë e gjys rrugë të reja son hap në për qytet, ora, në për ora. E vetë që ti përgjigj na, lutem. Ti përgjigj faton. Përqindja të ato ndërtesa është 18% që ka ofruar ofertuesi. S'ka të bëjë me komunë. Komuna 18% i ka ofruar. Kundër rrugë pastaj fatoni, pastaj jeni ju. S'ka kuptim vëllai ç'i bën. Plane, unë nuk pretendova se këto çështje mund zgjidhen për një javë, për një muaj, për një vjet, por me rëndësi konstatova dhe po konstatoj se transformimet urbane mund të bëhen, sepse pikërisht duhet ekzekutuar këto plane. Ne nëse nisemi nga gjendje faktike, vërtet duhet dorëzohen njerëzit, por unë nuk dorëzohem dhe do të krijohen mundësi hap pas hapi të bëhet shtendosja, respektivisht të bëhet transformimi i urban i qytetit Ferizajt. Edhe përmes projekteve, edhe përmes hapjes së rrugëve të reja dhe gjithçka që është mundur në kuadër të planeve dhe mundësive buxhetore që do krijohen kohë pas kohe. Raundi u kry, fatoni. A jam të vënë për një mandat qeverisë apo për mas 500 vjetë? Urdhroni zoti të 30 sekondat e juja. Po, faleminderit, sa i përket kaosit urbanistik. Po mendoj që qytetarët do të më ditë dhe din, ky kaos urbanistik është krijuar me 6 vjet qeverisje të PDK-s, edhe 11 vjet qeverisje të LDK-s. Pra se kemi krijuar ne, se ka krijuar lëvizja dhe vendosjen. Në planin zhvillimor, Partia Demokratike e Kosovës e ka mbështet duke qëndruar në sallë. Kanë mujt me dalë, nuk ishte ai plan zhvillimor i cilin mjerisht nuk është i mirë e mi detyruar me respektu. Është edhe PDK-ja bashkë pjesëmarrëse. Në këtë kaos urbanistik ka zgjidhje, sepse problemi Faleminderit. Zoti Sforça 30 sekondat e juaja, zoti Zariqi, zoti Berisha, pastaj zoti Aliu dhe e përmbyllëm çështjen e urbanizmit. Urdhoni zoti Sforça 30 sekondat e juaj. Unë kam kënaqësinë e veçantë që konstatoj që asnjë pushtet, asnjë i vetëm nuk ka hap rrugë të reja sa kemi hapur ne. Ne kemi pas që nga viti 1986 rrugë të cilet janë bartur në të gjitha planet urbanistike të komunës dhe asnjë nuk është hap siç ka qenë rasti i hapjes së rrugës Astrid Bytyqi. Dhe ato merita i atribuohen këtij pushteti, deshti ose s'deshti televizioni TEMA. Si edhe hapja rrugëve të reja, edhe aty në banesave të vjetra që nuk është halli qytetarëve, po është halli personal i juaje që ndërlidhet me këtë rrugën që kemi hap për rreth Jeronim Deradës, që është një rrugë përkatësuar që integron qytetin, po jemi në debat. Ne do të dhënë të drejtën gjithë banorëve. Por banorët e dinë që gjitha procedurat janë zbatuar në bazë të konkurseve që i përcaktojnë ligjet dhe jo të tjerët. Në bazë të ligjeve ne kemi përzgjedhur operatorë. Po ju i mbaroj, vazhdojmë zoti Zariqi 30 sekonda të juaj. Shumë kryetari për rrugë se një këtë kena hap. Ato në përmolën uzinën. Gatash. Sa i përket çështjes së urbanizmit, unë besoj kushdo që të vjen qeverisje, duhet ti përfil rregullat dhe ligjet. Nuk ka mundësi me propozu edhe me premtu gjëra jashtë rregullave dhe ligjet në fuqi. Tani më është aprovuar një plan zhvillimor komunal, duhet të fillohet me hartimin e zonave katastrale, komunale, edhe me përcaktimin e hartës zonale përcaktohet çdo rregull në urbanizëm dhe secili që të vjen aty. Unë premtoj që do ta përfili edhe planin zhvillimor edhe hartën zonale. Faleminderit. Zoti Berisha, urdhon e ka kërkuar fjalë, zoti. Pra kam 1 minutë 30 sekondë. 1 minutë kemi. Mirë, pasi që nuk është replikë, po. Faleminderit shumë. Unë e dëgjoj këta edhe besoni këta janë shumë të mirë, ka flasin edhe është mirë me i morë në punë zëdhonësa të komunës. Që është mirë fulin, që thunë ti këta janë mëzve. Unë po që ditëm mas luftës, shukur me qenë në kupim, besoni, me punu qas keq, 4 kat është ishtuën edhe 4 kat, 8 kat botë.
kjo s'ka ndodhur as në sistem që jemi konë të kupum. E këtu bon këto gjona, nuk respektuat gjelbrimi, si që ta faturi. Une do të baj një regullure që si cila shtëpi me pos bile një pem, ose regulluren që nuk gudzën mu prej pem pa miratim të komunës. Këtu sene do të bon. Ju veç me full, po folni, i kum qelë këtu dhe kum qelë ato. Kur gjës keni bo, veç e keni shkatëru. Ashtë fakt që keni ndërtu. Po, vend se me orientu qytetin dika tjetër, ju shkoni bashkë në qendër aty ku janë interesat e juja, interesat personale ju, aty jeni bashkë. Aty jeni bashkë. Faleminderit. Zotë Aliu, pastaj urdhën Zotë Aliu, 30 sekondë të juaj. Urdhëni pas replikës së Zotit Aliu, e përfundojmë çështjen e urbanizmit, dalim tek arsimi. Urdhëni 30 sekondë të ju Zotë Aliu. Po. Çështja e urbanizmit Ferizajt u konstatua dhe është me drejtë. Nuk është çështje veç e pas 99-s, dhe është edhe para 99-s, sepse vërtet kemi të shëguar një gjendje të keqe, po e keqe është që është vazhduar. Prandaj ne duhet të trajtuar në mënyrë më serioze ashtu siç falem. Çështja e planit zhvillimor komunal, unë jam sqaruar dhe jemi sqaruar në debate me zotin Topolli që ka pas anëtarët kuvendit të subjektit të tij që kanë abstenuar, sikur që ka pas edhe subjektit të TEM. Çështja e rrugës së Strit Byty që është për të ardhur keq, që është projekt i nisur qysh nga viti 2013-14 dhe është përfunduar dhe në fakt ende nuk është përfunduar as tash. Faleminderit. I kthehemi tani nisim me shpalosjen e pjesës së arsimit. I ku na morali diferencë? Është një pakënaqësi e përgjithshme e prindërve dhe nxënësve lidhur me efikasitetin e sistemit arsimor të Kosovës, pasi që sipas testit Pjesa dolëm gati me edukimin më të dobët në planet. Na tregoni konkretisht në çfarë date, muaji apo viti prindërit dhe nxënësit të Ferizajës mund të llogarisin në shkollat gjithditore, në shumicën e shkollave të shtetit dhe të fshatrave, cilat janë zotimet tuaja. Pra, sa objekte do të ndërtohen, ku, kur, me çfarë fondesh? Kërkojmë përgjigje konkrete nga ju nga 1 minutë. Fillojmë prej Zotit Aliu dhe në të radhë. Urdhëroni. Një ndër prioritetet e mia, siç e thash, është pikërisht arsimi dhe në kuadër të arsimit është ndërtimi i një shkolle profesionale, sepse thash ne kemi komunikuar me bizneset dhe mungojnë shumë ndërtime të caktuara në kuadër të bizneseve të cilat i kërkon të rregull i punës dhe ne dëshirojmë që përmes një këshilli profesional që unë do të formoj, pikërisht të identifikojmë së bashku me bizneset ato profile që pastaj ato të hapën në kuadër të shkollës profesionale. Nuk e kam fjalën për profilet ekzistuese, por profilet që janë të kërkuara dhe që do të hapen në kuadër të këtij bashkëveprimi me këshillin profesional. Çështje tjetër që unë angazhohem të bëj në kuadër të fushës së arsimit është rikthimi i pedagogëve dhe psikologëve në të gjitha shkollat e komunës së Ferizajt, sepse tashmë aty kemi vetëm në nivel të qytetit dhe jo në fshatet. Dhe rikthimi i tyre, respektivisht angazhimi i tyre në shkollat e fshatrave dihet që kontribon jashtëzakonisht shumë në ngritjen e cilësisë së mësimit. Gjithashtu, në kuadër të prioriteteve të mia është edhe angazhimi i vetë këshillit të prindërve, sepse prindërit duhet të luajnë rol aktiv dhe duhet të jenë pjesë e vendimarrjes në kuadër të shkollave përmes pjesëmarrjes në panelin për zgjedhjen e drejtorëve, ku ata do jenë antari i 4 në kuadër të këtij paneli dhe sa i 5 do të jetë nga shoqëria civile. Gjithashtu, Zotë Aliu, koha ju e mbaroi, vazhdojmë me Zotë Ramoni. Urdhëroni projekti juaj për arsimin në Ferizaj. Edukimi dhe arsimimi është një rol veçantë do ta ketë një shoqëri edukuar dhe arsimuar është e përgatitur për çdo gjë tjetër të cilën do të punohet. Ndërhyrja në përmirësimin e infrastrukturës shkollore momentale, shkollat të cilat janë do të jetë urgjentisht për shkak se unë kam vizituar disa shkolla dhe në parketet e atyre shkolla konderbojnë të cilët edhe bëjnë dëm shëndetit të nxënësve të cilët ne i kemi në shkolla. Mendoj që do të bëhet punë më e madhe në ndërhyrjen e shkollave momentale, të cilat janë të përmirësohet kushtet e tyre në infrastrukturë dhe pastaj të ndërtohen normalisht edhe shkolla të reja në ato lokacione të cilët kanë nevojë, duke filluar nga fshati im, për shembull nga Vion, nuk ka shkollë, fëmijët e tonë udhtojnë 1,5 kilometra për të shkuar në shkollë me libra dikon 13 kg të cilat i kanë të rënda dhe kështu që do të fillohet edhe ndërtimi i shkollave të reja në vendet ku ka nevojë. Jo, Visar, jo, unë mas pak ti kum vot lutna.
krijimi dhe funksionimi 30 sekonda, urdhër. Jo, krijimi dhe funksionimi i kabineteve në përshkolla do të jetë shumë i rëndësishëm. Sot në shkollat tona nuk kemi kabinete në shekullin 21. Njerëzit fëmijët e tonë, nxënësat e tonë mësojnë vetëm pi librave dhe asnjëherë nuk e marrin praktik të shikohet as në kabinet fizikës, as biologjisë, as kimisë. Pastaj siguria në shkollë do të jetë një fokus i veçantë që mos ndodhen ngjarje që ka ndodhur në Prishtinë kohën e fundit. Pashto, depolitizimi i stafit shkollor do të jetë me mua bëhet kjo, comme thanë edhe në debat dje, për shkak se nuk bëhet më asnjë objektive, për shkak se këta prap nëse vin mbështet prap i marrin njerëz të partive të vet në shkolla, kurse nëse arrin në mbështet nuk do të ketë mundësi të bëhet me politikë. Zoti Bashkim Fazliu, Zoti Fazliu, cila është platforma juaj për arsimin? Veç e kam prezantuar platformën edhe më herët, po duam të marr një shembull para qytetarëve, një shembull që mund ta gjeni në librin tim. Është rosti i Steve Jobs me Obama edhe korporata tjera. Çdo politikan, qoftë edhe Trumpi tash, ka synim me i sjell gjithë ato korporatat me i kthy në vendin e vet. Dhe një nga këto raste ka qenë që edhe Obama ka doshi Apple, Microsoft, gjitha me i kthy në Amerikë. Dhe Jobs i thotë shumë thjesht, okay, unë i kthej, i hopi fabrikat në Amerikë nëse thotë ti mi siguron 30.000 inxhinier të prodhimit. Ishte llogaritë njësa. Amerika i ka 330 milion banor. Dhe Amerika nuk ka arrit me asiguru Jobsit 30.000 inxhinier të prodhimit. Thotë dhe në Kinë janë 700.000 punëtorë që punojnë për Apple. Jobsi ka qenë shumë praktik. Pse e mora këtë shembull? E kam përmendur edhe në disa debate me Ministrinë e Arsimit dhe nivelet tjera, cilët nuk më kanë thirrë asnjëherë. Do të thonë që ne sistemin arsimor do të më ndryshu komplet. Absolutisht do të më fokusu në atë që dina me bën më së miri. Ne kemi popull të ri, ne kemi një rini të shëndosh, të cilën mund ta orientojmë absolutisht ka fusha e inovacionit. Momentin që orientojmë, ne kemi potencial të jashtëzakonshëm që shumë investitorë me i prunë në Kosovë. Faleminderit. Zoti Zariqi, cila është platforma e AK-s për arsimin në Ferizajn? Një nga prioritetet kryesore të programit tonë qeveres është edhe çështja e arsimit, bazuar në faktin se edhe në nivelin republikan edhe në atë komunal nuk është i kënaqshëm arsimimi i gjeneratave tona, i fëmijëve tonë, dhe për të rritë cilësinë në arsimin tonë kosovar, besoj që duhet të jetë një reformë e thellë, por në radhë parë duhet të krijojmë kushte dhe rrethona normale për punë cilësore në shkollat tona, duke rritë disiplinën në shkollë, pastërtinë në shkollë, efikasitetin e punës në shkollë, dhe gjatë mandatit tim, spaku në 70% të shkollave do të fillojë mësimi tërditor, sepse vetëm sa për të shkuar dhe për të ardhur në shkollë nuk mjafton për të mësuar, dhe vërtet ajo që tha dhe qëzimi, nxënësit e kanë probleme me i bojt librat, kurse nëse bëhet mësimi tërditor, librat i lanë në shkollë edhe fillon pak më ndryshe. Fatkeqësisht, edhe sot e kësaj dite në arsimin tonë, përkundër që duhet t'i falenderojmë për punën e tyre personelin arsimor, kemi njerëz që tani më janë të paaftë për të punuar në arsim dhe duhet gjendet një formë që ata të pensionohen para kohe ose të gjendet një formë e pagesës së tyre, në mënyrë që të lirohen vendet e punës të rinjve për të punuar me gjeneratat e reja dhe për të nxjerrë nxënës të ri të përgatitur për tregin e punës, jo vetëm në Kosovë, por edhe në Evropë, sepse në Kosovë vërtet ka pak treg pune për njerëz të arsimor. Faleminderit. Zoti Sfasha, cila është platforma e LDK-s? Kështu qytetarët e Ferizajt e dinë që ne kemi trashëguar një mësim me 3 ndrrime pas marrjes së pushtetit. Për herë të parë në komunën e Ferizajt, në shkollat tona mësohet vetëm në 2 ndrrime. Ne do të bëjmë përpjekjet maksimale duke zgjeruar hapësirat shkollore që përfundimisht nxënësit tanë të mësojnë vetëm në një ndrrim, sikurse në çdo shtet të Evropës së zhvilluar. Do të bëjmë lidhjet të vazhdueshme të shkollave tona me bizneset. Ajo që ka ndodhur me shkollën teknike është një shembull i mirë, sepse shkolla teknike për herë të parë është plotësuar me numrin e nxënësve të interesuar për regjistrim në afatin e parë. Kjo do të ndodhë edhe me agrobizneset, sepse për herë të parë kemi hapur drejtime të reja të agrobizneseve, qoftë për dizajnin e mobileve, për punimin final të drurit, po edhe për drejtime të tekstilit dhe të blegtorisë.
ndërka që do të punojmë që të rritet numri atyre nxënësve, se për fat keq ka një numër të vogël të nxënësve në ato klasa. Do t'i stimulojmë ashtu siç kemi filluar t'i stimulojmë me subvencione të gjithë nxënësit e dalluar të shkollës së agrobiznesit, duke ju dhënë subvencione të komunës barabartësisht me të tjerët. Kemi hapur për herë të parë shkollën e mesme të artit, do të punojmë që ta hapim shkollën e edukatës fizike për herë të parë në Kosovë, ndërka që kemi hequr shpenzimet e ushqimit, për deri në klasën e 5 do të punojmë që të heqim edhe në të ushqimet prej klasës së 6 deri në 9, ushqimet për personelin arsimor dhe shpenzimet e udhëtimit. Por po ashtu. Faleminderit. Zoti Rexhepi, cila është platforma e AKR-s për arsimin në Ferizaj? Mësimi gjatë detyr veç ta plotësoj ka filluar në kohën tonë, është u zhvilluar. Do kemi mundësi të tjera ta shfrytëzoni kohën e juaj për intervistë në televizionin Tema. Urdhroni zoti Rexhepi për platformën e AKR-s për arsimin në Ferizaj. Çfarë ndryshime do të sjellni? Fillimisht do të angazhohemi që ta depolitizojmë arsimin. E thash edhe më herët që është momenti i fundit që politika të tërhiqet nga arsimi për shkak që pasojat do të jenë të pariparueshme. Pastaj do ta kthejmë shpresën tek të rinjët e diplomuar, të cilët fare nuk aplikojnë konkurse, se dinë që aty punësojnë njerëz të partisë në pushtet. Kjo nuk ka ndodhur veç gjatë mandatit, është një praktikë që po ndodh prej pas luftës. Në vitin e parë do të intervenojmë në objektet shkollore. Më thonë, kemi një gjendje jashtëzakonisht të keqe të shkollave, më thonë, aty do të intervenojmë që në vitin e parë. Do të fuqizojmë shkollat profesionale, pastaj kryetari përmendi, domethënë po vjen mirë që pas ka futur në projekt, domethënë furnizimi me shujta ditore, edhe për nxënësit prej klasës së 6 deri në të 9, për shkak që furnizimi deri tash është bërë prej parafillorëve deri në klasën e 5. Kështu që unë do të angazhohem gjatë mandatit tim që shujta të ketë për gjithë nxënësit e ciklit fillor. Pastaj në ato shkolla ku na lejohet me udhëzim administrativ, do të angazhojmë edhe psikologën, që mendojmë që do të ndikojnë në cilësinë e mësimit. Faleminderit. Zoti Berisha, nisma dhe projekti arsimor për Ferizaj. Sistemi arsimor pas luftës në Kosovë është degraduar, gjithashtu edhe në Ferizaj. Prej pas luftës skajshëm janë punësu militant partive, pastaj janë regjistru njerëz nxënës me të njofshëm. Janë regjistru për shembull vend 32 që është me udhëzim administrativ, janë bëhet 50-60 nxënës në klasë. Ne strikt do ta respektojmë ligjet edhe udhëzimit që dolin prej ligjeve. Për të mbajtur familjar, se s'po guxoj as me përmend kush, se tani po lypin replik, për të mbajtur në punë familjar kanë sajuar deg dhe programe mësimore në shkollën e bujqësisë, profilin dizajn, u përmend më herët. Ai është profil që komuna nuk mund, këto janë çështje të ministrisë. Dizajn internierit është dizajni është në fushën e artit, nuk është në fushën e bujqësisë ose të përpunimit dronit, edhe teknologjia e dronit gjithashtu. Kështu ndodh kur komuna përzihet në kompetencat të Ministrisë Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë. Programi mësimor i hartuar nga Ministria e Arsimit, ndërka që i zboton komuna varësisht çfarë profili duhen, bile përqarim programi mësimor për shkollat mesme financohen dhe monitorohen nga Shtetet e Bashkimit Evropian dhe çdo përzierje komunave apo kushteve është shkelje ligjore. Po, zoti Berisha, koha juaj për këtë çështë tematik mori. Më mbaroj. Urdhëroni zoti Topalli, minutë juaj për arsimin. Faleminderit. Po mendoj që po pajtohemi gjithë këto që jemi të pranishëm që kemi një arsim në Ferizaj i cili është shumë i degraduar përkundër faktit që kemi mësimdhënëse të mia dhe kjo vjen jo për shkak të angazhimit të mësimdhënësve apo për shkak mos angazhimit të prindve, po vjen thjesht është pasojë e menaxhimit të arsimit. Gjatë mandatit të qeverisë natyrisht do ta depolitizojmë arsimin dhe së bashku me prind, së bashku me arsimtarë, pra së bashku me shkollën do t'i përzgjedhim ata cilët janë arsimtarët dhe arsimtarët më të mira. Do ta bëjmë shkollën më atraktive. Shikoni, kemi shumë shkolla ku ka mungesë uji, kemi shumë shkolla të cilat
nuk funksionojnë fare toaletet dhe prindët e kanë vështirë që këta pastaj t'i çojnë nxënësit e tyre në shkolla. Pra do të jetë shkolla atraktive, do të bëjmë këndë leximi, do të ketë shujta falas edhe për nxënësit prej klasës 6 deri në klasën e 9 që ndjekin mësim ditor, ndërsa ish gjimnazin e vjetër Ismail Qemali do ta kthejmë në shkollë të arteve. Dhe mbi gjitha do të kujdesemi që të ketë qerdhe në Ferizajn, ne kemi vetëm 2 qerdhe. Gjatë mandatit lëvizjet vendosi do t'i kemi çdo vit nga një qerdhe të re në Ferizajn. Faleminderit. Jemi në fund të këtij debati televiziv. Kërkoj nga kandidatët që me nga 1 minutë t'ju adresohen votuesve, qytetarëve të Ferizajt për porosinë e tyre për zgjedhjet e 22 tetorit. Fillojmë nga numri 10, nga zoti kundër kandidatët e respektuar. Zoti Zariqi. E thanë gjithë do ta depolitizojmë arsimin. Qysh dhe ta politizojnë do të jekin për shembull dy kësë ta kësë. Zoti Zariqi, ky debat ka përfunduar. Ju lutem ta respektoj mikrofonin. Zoti Topalli, 1 minutë adresim pse qytetarët duhet ta votojnë zoti Faton Topallin për kryetar të Ferizajt dhe vetëvendosjen. Jemi 17 vite pas përfundimit të luftës dhe kemi një gjendje në komunën tonë e cila është e pakënaqshme për shumicën e qytetarëve të Ferizajt, përfshi këtu edhe vetë antarësinë, vetë votuesit e LDK-s, të PDK-s, të partive tjera. Pra, të gjithë janë të pakënaqur me gjendjen dhe qytetarët e Ferizajt dëshirojnë ta bëjnë ndryshimin. Nëse zgjidhen në partitë politike të cilat kanë qenë deri tani në pushtet, faktikisht do të ketë një përsëritje të asaj që ka ndodhur deri tani. Ne që nga dita e parë e qeverisjes tonë do të qeverisim me legj, do të jemi transparent 100%, transparenca jonë do të jetë radikal, do të qeverisim së bashku me qytetarët, qoftë në fshatra, lagje, pra qeverisja jonë do të jetë qeverisje e përbashkët me qytetarit. Për herë të parë në historinë e Ferizajt deri tani qytetarit do ta ndjejnë fuqinë e votës së tyre, por do ta ndjejnë edhe ndikimin që ka si qytetar në marrjen e vendimeve. Mendoj që i plotësoj kushtet si kandidat për arsye se sjell me vete provojnë arsimimin zviceran, sjelli me vete provojnë zviceranët e menaxhimit, kështu që besoj që jam një kandidat i përshtatshëm. Faleminderit. Zotë Berisha, 1 minutë. Përkujdesuni, ju lutem për kohën, jemi në fund të emisionit. Nisma do të votohet se nuk ka qenë kurrë qeverisje komunale. E kemi po qeverisjen e pas luftës deri tash. Ne e kemi të ri, domthonë Nisma i ka dhënë përparësi të rive. E kemi listën tash dikon 78% janë nën 30 vjet, janë ekspert, fushat ndryshme. Unë të mërkurën Kysmet në 15:30 do të dalë me ekipin qeveris timin. Unë do të bëj publike qeverisjen që do të jetë me mua ekipin tim. Dhe shpresoj që qytetarët kësaj rrove nuk do të shkojnë fort larg për numra, po do të nolën te numri 31 dhe të votojnë Nismën për Kosovën dhe kandidatë e tyre. Faleminderit. Zotë Rexhepi, mesazhi juaj për votuesit dhe për qytetarët e Ferizajt. Po, nëse i votojnë këta, kanë me pa reprizën që i kanë ndodhur që 17 vite qytetit, mendoj që i plotësoj kushtet të udhëheqë me komunën e Ferizajt. Jam kandidati pas një aferë korruptive, nuk kam qenë kur pjesë e pushtetit që me dështu projekte, do të bashkëqeverisim me qytetarët, rinia do të jetë pjesë e vendimmarrjes, drejtoria për kulturë, rini dhe sport do të udhëhiqet nga të rinjët në moshën 30 vjeçare, andaj i premtoj një qeverisje me duar të pastërta. Ferizaj ka nevojë për ndryshim, unë po besoj që qytetarët e Ferizajt do të kontribuojnë këtij ndryshimi të dielen me 22 tetor. Faleminderit. Zoti Sforqa, mesazhi juaj për qytetarët e për votuesit. Unë i ftoj të gjithë qytetarët, pavarësisht orientimeve tyre politike dhe frymës së tyre, që të votojnë për progresin që tashmë ata e njohin, për ndryshimin që ka ndodhur bashkë me votën qytetare, për zhvillimin dhe për shpejtimin e zhvillimit më të madh të komunës së Ferizajt, për faktorizimin e mëtejmë të Ferizajt në përmasa dhe më të mëdha, sepse tashmë jemi një nga komunat më faktorizuese të komunës të Kosovës, që përcaktojmë zhvillimin e përgjithshëm të Kosovës, në mënyrë që të kemi një përfaqësim dhe reprezentim të denjë të komunës së Ferizajt, sepse lidhja demokratike është tashmë alternativa e domosdoshme përballë
filozofive që po afrohen, që prafërsisht janë të njëjta dhe më shumë përfaqësojnë utopi për interesin qytetar, të votojnë për lidhjen demokratike dhe kandidatët të cilët janë figura përfaqësuese pa asnjë aferë korruptive, sikurse që ka qenë pushteti i tyre në këto 4 vjet, të cilët kanë kryer shkollime edhe jashtë vendit dhe të cilët nuk njihen as si diler drogash, as përfaqësues të nëntokës. Faleminderit zoti Sforca. Faleminderit, zoti Topolli. Zoti Topolli, ju lutem me 22 tetor. Ju lutem 13 padi i ki për pushtetarët e të. 13 zoti Zariqi. 13. Zoti Topolli. Edhe ndaj te personalisht. Zoti Topolli, ju faleminderit. 13 padi zyrtarëve publike. Zoti Topolli, ju lutem jemi 13 padi zyrtarëve. Më kallëzojmë për qeverisje të mirë. Zoti Zariqi, urdhoni 1 minutën e juaj. Faleminderit shumë. I ftoj qytetarët e komunës Ferizajt që të votojnë për ndryshimin tani më të filluar në nivel republike, që ka filluar me kryeministrin Haradinaj, qeverisje efektive, funksionale, transparente, me interes të përgjithshëm të qytetarëve, një qeverisje shumë funksionale që do të ndodhë edhe në Ferizaj. Unë mendoj që jam i nevojshëm akoma për qytetarët e komunës së Ferizajt dhe do t'ju shërbej me nder dhe krenari ashtu siç ju kam shërbyer deri më tani. Dhe besoj që të gjitha kriteret e mundshme për të menaxhuar postin e pozitës së kryetarit në bashkëpunim me gjithë qytetarët i plotësoj në çdo aspekt, sikur që edhe të tjerët i plotësojnë, por besoj që interesi i qytetarëve të Ferizajt është që të votojnë për Aleancën për Armiqën e Kosovës, për numrin 50, për listën e kandidatëve të Aleancës, që është një listë jashtëzakonisht kredibile dhe shumë e mirë, që do të punojnë dhe angazhohen për interesin e tyre dhe për kandidatin zoti Xhavet Zariqi numër 50. Faleminderit. Zoti Bashkim Fazliu, adresimi juaj për qytetar, urdhroni, minuti juaj. Unë e përsëris atë që kam thënë vazhdimisht, absolutisht ky rikandidim i imi është hatri i të rinjve. Absolutisht i të rinjve. Pasi duhet ju jap rastin që t'jenë ta dinë veten që i përkosin këtij vendi, ta dinë veten që janë të vlefshëm edhe në Kosovë. Ata mujnë, ne mundemi të gjithë. Unë sa për kryetar, kam thonë 100 herë, kryetaru zgjidhet kushdo. Nuk është një farë aspiratë shumë e madhe personale me u bë kryetar, se po bëhet kushdo. E keni po edhe në Kosovë, edhe në Ferizaj, edhe Kamas. Unë kam arritjet e mia të njohura ndërkombëtarisht, e kam përvojën, i kam gjitha. Krejt i kum lanë, për shkak se krejt ato du mi zbatu në dobi të vendit tem, në dobi absolutisht të rinjve. Se është keq që sot rinia absolutisht nuk mendon me jetu këto, me çdo kusht tenton me ikë prej këtij vendi. Dhe ne kemi obligim, absolutisht prioritet numër 1, ne kemi obligim që trive më ia mundsu me në Kosovë, trive më ia mundsu me pas vlerë në Kosovë. Faleminderit. Zoti Ramon. Një qeverisje me përgjegjësi, një qeverisje llogaridhënëse, një qeverisje ku qytetarja o bashkë vendimarrës, një qeverisje e cila është për të gjithë të barabartë, pa dallime, qoftë nga fshatra që nga qyteti. Mendoj që gjitha programet e cilat i kanë publikuar kandidatët, që në copy paste, dhe mendoj që tash programi jonë është ajo alternativa më e mirë dhe numri 77 është që mbat mend më së shumti nga qytetarët e Ferizajt dhe me dillën besoj që ky numër do t'i befason kandidatët që jemi këtu. Ju faleminderit shumë. Zoti Aliu, minuti juaj i adresimit për qytetarët dhe për votuesit e Ferizajt. Unë ftoj qytetarët e Ferizajt që me datën 22 tetor të shfrytëzojnë të drejtën e tyre të lirë dhe demokratike, por duke shfrytzuar këtë drejtë unë nikosisht i ftoj që ata të peshojnë votën e tyre sepse është vendimi më i rëndësishëm i tyre për 4 vite të ardhshme, sepse zgjedhin të parin e tyre dhe mbaret për tyre se do të kenë më të lehtë apo më të vështirë udhëtimin e tyre jetësor 4 vjeçar. Prandaj duhet ta peshojnë këtë votë në mënyrë që të votojnë më të mirin e më të mirëve, kuptimin që të zgjedhin atë që i përfaqëson më së miri, atë që nuk përfaqësohet nga interesi i ngushtë politik, atë që nuk përfaqësohet nga militantizmi politik, por atë që ka dëshmi të qeverisjes, atë që ka transparencë, atë që ka moral politik, atë që ka shërbyer me nder, përgjegjësi dhe disiplinë, atë që pushteti nuk i ka shërbyer për të pasuruar, atë që ndan pushtetin me qytetarët dhe ju shërben atyre,
atë që përkullet para qytetarëve, atë që është dhe respekton si sovran qytetarin e tij, qytetarin e Ferizajt. Faleminderit shumë. Teleshikues të nderuar, ishte ky super debati në televizionin Tema. Ishin kandidatët për kryetar të komunës së Ferizajt, me të cilët shpalosëm pjesët programore të tyre, të subjekteve të tyre. Ju faleminderit për vëmendje. Shikim të këndshëm edhe tutje me televizionin Tema. Ju faleminderit për vëmendje.